Ma ka falë Zoti një djalë, ne e martu që 3 vite, për një me kisha pas dëshirë ma herë me martu edhe me pas tash dhe ma shumë fëmijë, po na s'po njale me emën Zotit tash. Na në Deçan, aty ku jetojmë, e kemi shtëpinë e përbashkët edhe magjallarë. Kjo është idolli im, Me të vërtet? Sinani, për besë po. Edhe më ka përkrah shumë, kemi kongë bashkë, kemi pas koncert bashkë. Unë ju kom pas idol dhe që vesh një maicë. Nuk është gjithë shka veç emni, me bo emni, me bo dikush, me bo fals. Kur pa ta fut në politikë, edhe isha kandidat për deputet, i kom marrë 8000 vota, se krenari më të madhe me qëndru afër Ramush Haradinaj s'ka në botë. Një natë, sonte nga ora 22, vetëm në TV1.